Besimtarët ortodoks kanë kremtuar në Tiranë në ringjalljen e Jezukrishtit, të shumtë ishin ata të cilët ndoqën meshën e zhvilluar mëngjesin e së dielës në katedralen ortodokse, pasi në mbrëmje shërbesa fetare nuk lejohej për shkak të orës policore. Aktiviteti është zhvilluar në masa anti-Covid edhe pse ka qenë pamundur të evitohen grumbullimet. Besimtarët ortodoks kremtuan të dielën ringjalljen e Jezukrishtit. Mesha e Pashkëve në Tiranë, ndryshe nga herët e tjera ku fillonte gjatë mesnatës, u zhvillua në mëngjes në katedralen ortodokse për shkak të orës policore. Pavarësisht se një vit më parë u ndaluan të gjitha ceremonitë fetare si pjesë e masave ndaj përhapjes së koronavirusit, të dielën dhjetra qytetarë u lejuan brenda kishës për të ndjekur ritet në respektim të masave anti-Covid. Duke parë situatën që po kalon njerëzimi në pandemi, qytetarët e shohin besimin në Zot si shpëtim. Ringjallja e Krishtit simbolizon shpresën, ndaj atë, Grigor Pelushi jep një mesazh për të gjithë besimtarët dhe qytetarët shqiptar. Kryqit tënd po i falemi o Krisht, dhe ngjalljen tënde të shenjtë himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët, ti falemi ngjalljes së shenjtë të Krishtit, se ja të kerdhi me anën e kryqit gëzim në të rëbotën, duke bekuar kurdoherë Zotin, himnojmë ngjalljen e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekje në zhduku. Kur ungriti suj prej varit, si që para tha, nadha jetën e amëshuar dhe përdëlimin e madhë.